Përshëndetje. Vazhdojmë me ideologji dhe konkretisht në këtë pjesë të dytë do flas për komunizmin dhe fashizmin, por përpara desha të shtoj diçka lidhe me konservatorizmin. Nëse ju kujtohet, kur fola për konservatorizmin, thash se mbështetësit e kësaj ideologjie janë kundër ndryshimeve me dhunë. Mirë po, mbështetësit e konservatorizmit harrojnë se në vërtetë ndryshimet me dhunë ndodhin pikërisht nga fakti se kalon një periudhë gjatë ku nuk ka ndryshime në mënyrë patësore, kështu që pastaj arrihet një pikë kulminante nga ku ndodhin ndryshime me dhunë. Plus kësaj, duhet kemi parasysh se po të studiojmë historinë e njerëzimit, vëmë re që shumë ndryshime kanë ndodhur pikërisht me dhunë. Kështu që të përjashtosh dhunën si mundësi për të ndryshuar, nuk është realiste. Po akten jë në aspektin historik. Gjithësësi, vazhdojmë tani me komunizmin, dhe konkretisht, lidhe me komunizmin, do flas ata që ka shkruar Marxi dhe Engels pak, po në kuptimin se ca gjera e Marxi dhe Engelsi kanë shkruar bashk, shto që do njëherë është vetëm mendimi i Marxit, do njëherë është mendimi i Marxit dhe Engelsit bashkë. Përsa përket aspektit politik, edhe pse Marxi nuk ka shkruar shumë mbi politikën, sepse ka shkruar ma shumë mbi ekonominë, ajo që dallon si ideologji marxizmin nga ideologjitë e dyre e përparme, pra liberalizmin dhe konservatorizmin, është fakti se, si pas Marxit, shteti me krijimin e komunizmit do të zhduket, sepse shteti është i nevojshëm ku ka konflikte, po si pas Marxit, me komunizmin, konflikte do të zhdukeshin dhe do të zhduke edhe shteti. Mirë po fatikisht këj parashikimi Marxit, natyrisht që nuk ka rezultuar tjetë i vërtet, në kuptimin se në vendet pastaj ku u krijua komunizmi, nuk ka se shteti u zhduk, ma dje shteti u ba edhe ma i fort se sa shtetet tjera ku ishin liberal-demokratike. A që vërtet sa, për shembull, po t'ju citoj një liberal, lidhje me shtetin, Thomas Paine, ky është një anglo-amerikan, që ka jetuar nga viti 1737 dhe në vitin 1809, në një shkrim të tij, Common Sense, të vitit 1776, thot se shtetin në rastin më të mirë është një keqe e nevojshme, po gjithë të cilë, shtetin e konsideron si një gjë të nevojshme, pra Thomas Paine, një liberal. Tani, vazhdojmë me Marxin, i cili ka jetuar nga viti 1818 dhe në viti 1883 dhe Engels nga viti 1820 dhe në viti 1895. Ashtë të rëndësishme, mendojon që parën sa të flasim pak për shkrimet e ti, idejt e ti, do të thosha diçka në lidhe pak me kontekstin, sepse kam thënë idejt jetojnë kontekst, dhe do përmendja faktin se në vërtet, kur shkruan Marxi, paka shumë nga mesi i 800-ës, ju kujtoj vetëm sa gjëra në lidhe me punëtorët dhe punën, që ku dijon, nuk është se ishte dita tetorëshe, ishte dita e punës, ishte ma e gjatë, në kuptimin se tetorën ditë, dita e punës është futur 10 vjeqarët e partë 1900-ës, pra shumë më vonë nga shkrimit e Marxit. Plus kësaj duhet kemi parasysh se problemet tira që pastaj me kalimin e kohës janë korrigjuar, ku dijon, në atë periudh edhe fëmijët punonin edhe në punë shumë të randa. Plus asaj kishte e qartësuar ku dihun qështja invaliditetit kur dikush mund të dëmtohin pun apo qështja e pensionit e kështu me radhë përsa përket pra të drejtave të punëtorve në periudhën kur ka shkruar Marxi, kështu që ashtë të nësishme mendojnë që të kjetë parasysh edhe pse pastaj Marxi
te kalon këtë aspekt në kuptimin se ai nuk është se thjesht kërkon përmirësohet të përmirësohen kushtet e punëtorëve, po kërkon që të ndrohet sistemi, pra që të kalojë në sistem komunist nga sistemi kapitalist. Po gjithsesi, mendoj unë është e rëndësishme të kuptohet fakti se shumë të drejtat punëtorëve që ekzistojnë sot, në atë periudhë ku ka shkruar ai nuk ekzistonin, nuk ekzistonin. Tani, po të marrim për shembull shkrimet ndryshme si manifesti komunist apo kontribute për kritikën e ekonomisë politike e shkrimet tjera, do të vëmë re që në vërtet Marksi është shumë radikal në ata që thotë, në kuptimin se jep shumë rëndësi ekonomisë, po pastaj i nëndërson shumë të aspektet e tjera, si feja, politika, ide. Në kuptimin se në që fse kujtohet, për shembol, unë thashë që edhe Locke edhe Adam Smith flasin për ekonominë, e cësoj që diçka të nësishme, po zizë si për shembol Locke në që fse kujtohet, për shembol thotë që ateistet nuk duhet tolerohen e tjere tjere, pra të me thënë, nuk është se përheshtën të fejen nga shkrimit e ti, nuk ishtë ashtë radikal lidhe me ekonomin. Një të gjë, naturisht edhe Adam Smith nuk është se është shumë radikal edhe përse përket për shembol politikës, ideologjive e këshumë. Nërsa Marksi shumë radikal të roli që i jep ekonomisë në kuptimin se aspektet e tjera i nëndërson përthuajse totalisht, ose i ban si të parënësishme. Plus kësaj, naturisht që është edhe revolucionar një ide të tij në kuptimin që dëshiron që të ndryshohen gjërat në mënyrë revolucionare. Përsa i përket asaj që po thosha për rolin e ekonomisë, për shembull, në shkrimin Kontribute për kritikën e ekonomisë politike të vitit 1859, Marksi shkruan se forcat materiale të prodhimit, pra ekonomia, është struktura, tërsa politika dhe ideja janë bistruktura. Pra, si pas Marksit, në fund-fundi çdo gjë është ndërtuar mbi ekonominë, mbi forcat materiale të prodhimit, kështu që ekonomia dhe idejet janë thjesht në të bazuara të struktura të ekonomia. Plus kësaj, një pik tjetër lidhe me asa, me ata që përthoshe se është radikal dhe revolucionar, është që është ja e luftës së klasave dhe tjetërsimi i punëtorëve. Tani, si pas Marksit, ka interese ose luft, klasash, në kuptimin se nga një anë kemi punëdhënësit, kapitalistët dhe nga anë tjetër kemi punëtorët, po Marks e sheh edhe duke i referuar historisë e njerëzimit më përpara, dhe thot Marksi se si pas ti, kjo luft, klasash, do të rezultoj pastaj në fitoren, thot ai, dhe klasës e punëtorëve, dhe nga kjo do të krijohej komunizmi e tjerë e tjerë. Tani, fakti që Marksi thot se ka interese ndryshme, e lufta ndryshme, mes grupeve ndryshme, vetë nuk mendoj se është shkencisht i pa bazë si argument, në kuptimin se e shohim shumë mirë se ka gjithmonë interese ndryshme dhe normalisht interest pastaj ka ballafaqime të ndryshme, e ka edhe konflikte që mund të përfundojnë edhe me dhunë. Po, problemi është këtu, se çështja e parë, për shembull, këtu Marksi e ndërson shumë aspektin e klasës së mesme, këtu klasë të mesme nënkuptoj bizneset e vogla dhe profesionet, kështu që në të aspekt, për shembull, Marksi e ndërson shumë
rolin e klasës mesme. Çështja tjetër është kjo që Marxi e nëndërson shumë edhe faktin se fund fundit është çështja edhe e ndarjes punës në bazë të profesioneve dhe të kategorive tjerë tjerë. Pra edhe në këtë aspekt, si me thënë, nuk është thjesht çështja e punëtorit punëdhënës, por është edhe kualifikimi i punëtorit e tjerë tjerë. Edhe këtë aspekt e nëndërson Marxi, mendoj unë pafe, me sa kam arritur kuptoj. Edhe një çështje tjetër është kjo, që si që thash është vërtet se ka interese ndryshme, po ai është i bindur se nuk mund të ketë një kompromis, pra e preshton mundësinë e kompromisit. Edhe këto, tani nuk, si me thënë, është vështirë të parashikohet diçka që do shkojë se s'bën në mënyrë të dhunshme apo do të gjendet një kompromis. Kështu që ta preshtosh krejtësisht mundësinë e kompromisit, është sikur ajo që po thosha që të preshtosh krejtësisht mundësinë e dhunës. Varet, nuk mund t'jesh i sigurt dhe mbi gjitha nuk mund preashtohet mundësia që mund gjesh edhe një kompromis. Kështu që edhe në këtë aspekt, si me thënë Marxi, është radikal dhe nuk arrin ta parashikoj se fund fundit e përsëris mund gjenet edhe kompromise, nuk është të thënë se duhet përfundoj se s'ban, dhe me thënë, mënyrë dhunshme kjo ideja interese ndryshme. Po, se ekzistoj interese ndryshme, kjo dihet sigur. Normalisht edhe sot, punëtori dëshiron që të paguhet sa më mirë, edhe punëdhënësi dëshiron që të ketë përfitim sa më të lartë për aktivitetin që ka, për investimin që ka bërë. Pastaj, përsa i përket kësaj, çështës tjetër është se pse thot Marxi se do ndohë kjo gjë. Një thash sepse ka interese ndryshme dhe punëtorët do ndërgjësohen edhe do bashkohen, do krijojnë revolucionin proletariatit, revolucionin komunist. Po është edhe një tjetër, sepse thot Marxi, duke qenë në sistemin kapitalist, punëtori ndihet i tjetërsuar, pra nuk ndihet i realizuar. Pse nuk ndihet i realizuar? Sepse punon për diçka që nuk është e tij, në kuptimin që është në shërbim të punëdhënësit, se është në shërbim të makinerive, etjere, etjere. Po, edhe këto, si që thash, pas të duhet parë sa efektive ishte kjo gjë si parashikim, në kuptimin se njeriu është gjithmonë i paknaqur, po pastaj bën gjithmonë krahasime ku është më shumë i paknaqur, ku është më pak i paknaqur. Apo jo. Plus kësaj, pastaj është edhe çështja tjetër, natyrisht se Marxi thotë se, domethënë edhe kështu, ideja se, si që thash, me krijimin e sistemit komunist, pastaj do zgjidheshin konfliktet e tjerë tjerë. Po edhe këtë rasë, si me thënë, konfliktet mes njerëzve, problemet mes njerëzve, natyrisht nuk zhduket, po vazhdojnë, pavarësisht se cili sistem ekonomik, politik e tjerë tjerë mund tjetë, apo jo. Kjo përsa i përket Marxit, nuk e di që se ka në një gjatë tjetër, po besoj se këto ishin paka shumë ato pikat kryesore. Vazhdojmë me fashizmin. Tani, fashizmin ka një problem me sa kam arritur kuptojon të fakti që nuk është se ka një ideolog, si që është përshem në rastin e marxizmit, Marxi e kështu. Dhe me thënë mund t'jenë copa ndryshme që ka shkruar autor ndryshme, kështu që është parë shumë edhe praktika si ka ndodhur realisht. Dhe për shembull një autor është Karl Schmitt, gjerman, ka jetuar nga 1888 deri 1985, që flet për shembull për nevojën e një ekzekutivi të fortë. Pastaj thotë se sovrana është kush vendos mbi përjashtimin
kur nuk ndiqen rregullat normale, diçka pak e komplikuar për ta analizuar kështu. Këtu po ajo që do të them është kjo që si më thënë, ky favorizonte idenë një pushtet ekzekutiv të fortë. Kaç po nuk është se ka një strukturim ideologjik mënyrë përpunuar që vërtet sa pastaj edhe vet Carl Schmitt hyrë në konflikt me hierarkinë naziste gjatë jetës së tij kur ishte në Gjermani, kështu që pastaj u shkëput nga nazizmi, edhe pse për një periudhë ishte simpatizant i nazizmit. Kështu që duhet parë shumë praktika, po për parë sa të flasëm për fashizmin, duhet thosh atë që është e rëndësishme të kjetë parasysh se asnjë gjë nuk ndodh kështu rastësisht. Në kuptimin se nëse keni parasysh, fashizmi bëhet i suksesshëm në Evropën perëndimore, sidomos mes dy luftrave botërore. Pse ndodh kjo? Ka shumë motive, po natyrisht nga shumë probleme që kishte krijuar lufta e parë botërore, ekonomike, sociale e kështu me radhë. Kështu që sigurisht që asnjë gjë nuk mund të nënvlerësohet dhe thuhet që kështu ishte një gabim, ku në vërtet, si me thënë, unë me ndër gjithmonë që një gjë ndodh sepse ka sa arsye nga brapa, nuk ndodh kështu rastësisht. Po të shohim praktikën e fashizmit, do të thosha, një ndër këto është natyrisht ndalimi i pluralizmit partiak, pra nuk lejohet të ketë shumë parti. Pastaj tjetër është roli i fort i liderit drejtues. Tani s'po flas për çështjen e racizmit e këto se s'ka nevojë. Ju s'është rëndësishme po nga aspekti që po trajtoj sa tema tira ma kryesore. Plus asaj gjatë fashizmit në Itali dhe nazizmit në Gjermani, shteti rrit kontrolin, pra është më i madh kontroli i shtetit mbi organizatat fetare, për shembull kishat, apo dhe organizatat universitare si universitetet e sportin e kështu me radhë. Tani edhe këtu ka një kështu për shembull po lexoni në enciklopedi kështu ka një si pas me një exagerim të fakti se nuk është se edhe në sistemet liberale në fundit shtetit në njëherë si të qoftë është interesuar që ndo në kisha, në shtetë, në sport, nuk është se është krejtësisht kisha, universitet e sporti, kësisht në pavarër, po gjithësi natyrisht kontroli ishte shumë baj malë zbatë fjallë gjatë fashizmit dhe në Itali dhe Gjermani, po unë nuk jam e asaj ide se thonë ishin kërësisht pavarë asë institucionin, se një familje pavarësisht regjimit në një interesim e ka shteti në këto institucionin, pavarësisht nësa është sistemi liberal apo jo. Tani, plus kësaj, naturisht që është pastaj edhe koncepti mobilizimit masës, pak e thash çështjen e racizmit, sidomos kundër hebrejve, natyrisht janë rryma antiliberale, këta nuk kam nevojë ta them që kuptohet. E përse përket ekonomisë, në sistemet fashiste nuk është eliminuar krejtësisht ekonomia private, po janë krijuar e mekanizmi korporativizmit, dhe më thënë, janë krijuar sindikata dhe shëqatat të punëdhënësve që ishin pastaj të kontroluar nga shteti dhe aty bëhej, si më thënë, kontraktimi, pra
Pra kishte një kontrol më të madh mbi ekonominë, po nuk ishte se gjatë fashizmit ekonomia nuk ishte kryesisht e fan dhe shoq fam e barë publike e kolektivizuar në këtë kuptim. Kështu që kjo për sa i përket edhe fashizmit, nëse duhet të shtoj diçka në lidhje me komunizmin, natyrisht është fakti se e thash pak, po duhet ta them më qartë se në fundit, për shembull, ideja e komunizmit ishte se njerëzit do baheshin altruiste, në këtë kuptim, mirë po, pastaj, praktikisht edhe në këtë pikë, si më thënë Marksi, nuk kishte parashikuar mirë në kuptimin se në fundit, pastaj, njerëzit, pavarësisht në një gjest bujarije që po të bajnë, mbesin egoist, kështu që edhe në këtë kuptim, si më thënë, parashikimi Marksi në të aspekt në bi natyre njerëzore, dhe diku nuk kishte, si më thënë, që gjeti një praktikë konkrete në krijimin e sistemeve komuniste në shtetet e ndryshme.